Parashikimi i motit 11 prill 2024, kthjellime dhe temperaturat e larta. Moti në vendin ton do tjetë në mbizotrimin e motit të kthjellët dhe temperaturave të larta në bregdet dhe zonat e ulta, ndërsa me kthjellime dhe vranësira të shpeshta do të paraqiten zonat malore përgjatë shtrirjes lindore. Pjesa e dytë e ditës do të vijoj me të njëjtat kushte të qëndrueshme meteorologjike, ku moti kthjellët dhe ingrohtë do të jetë dominant në të gjithë territorin në vendit. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rritje të lehtë në vlerat minimale, por do të rriten edhe maksimumet, duke u luhatur nga 7 gradë Celsius temperatura më e ulët e shënuar në qytetin e Ersekës, deri në 30 gradë Celsius vlera më e lartë përgjatë ultësirës perëndimore. Era do të fryjë mesatare dhe her pasere fort, me shpejtësi mbi 35 km në orë nga drejtimi veri perëndimor, duke krijuar në brigje detare dallgëzimin treballë.